Sot në fshatin Ashec filluan punimet në projektin e drejtorisë së turizmit dhe zhvillimit ekonomik, që në një pjesë të këtij fshati të bëhet një pike njohur turistike apo një pjesë e turizmit fushor. Në këtë rast, në përurim të nisjes së këtij projekti, që do ta ketë vlerën prej 250.000 eurosh, morën pjesë kryetari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj, nën kryetari Kujtim Gashi, drejtoresha e turizmit Lirie Bytyqi, bashkë me stafin e kësaj drejtorie. Lidhur me këtë projekt, kryetari Totaj tha se nga sot po fillojnë punimet në këtë pikë. Këto besojmë se do të bëhet njëra nga pikat e rëndësishme për destinimin e argëtimit dhe pushimit. Nga Sheci është si një pikë e njoftën turistike prej kohënash. Mirë po kohëve të fundit, kemi vrejtë që ka pas nevoj për më umarë pak më ta, më investu edhe si rezultati kësaj për mes drejtorisë për zhvillim ekonomik dhe për turizm. Ja tashmë jemi në fazën fillestare të fillimit të punimeve, ku do të punohet në një projekt i cili do të jetë pastaj një atrakcion apo një kontribut për zhvillimin e turizmit fushor, po edhe malor, që fse doni, sepse do të jetë një pikë atraktive turistike. Bëhet fjalë për një projekt i cili ka vlerën diku afër 250.000 euro, ndërsa do të jetë rregullimi i këtij lumit ose prockës këtu pari, do të ketë shëtitoren të dy anët e prockës, edhe do të ketë edhe bimë dekorative, edhe do të jetë një ambient i bukur për të gjithë qytetarët të cilët dëshirojnë të vinë në Nashec në pikën turistike për të kalu kohë të bukur, për të shëtit, do të ketë edhe ndryshim publik. Thjesht do të bëhet një ambient i këndshëm për të gjithë që dëshirojnë të vinë edhe të kalojnë kohë të mira. Me këta e tregojnë për kushtimin tonë në kuadrat mundësive tona që për zhvillimin e turizmit do të tërmarim projekte serioze dhe hapa serioze. Edhe jam i sigur se në vazhdimësi do të kemi qasjet e tillë, do të kemi projekte edhe tjera, edhe në të armen, besoj që edhe ma voluminoze, edhe ma të kushtushme, edhe ma të rëndësishme, edhe ma të mira. Kursa i ka theksuar se Nashici është njëra nga pikat e dikushme shumë të rëndësishme turistike dhe ne do të mundohemi që këtë reputacion të këtij fshati ta rikthejmë. Shikoni, asnjë qasje nuk është identifikuar. Natyrisht që ka plan, mirë po, nëse lypni ndonjë datë konkrete se kur do të rregullohet kjo, është e vështirë për të parashikuar sepse kjo varet nga shumë faktor, të cilët janë jashtë mundësisë ndikimit ton, kurse ndikojnë në punën tonë. Natyrisht se trajtimi i ujëve zeze është një pikë shumë e rëndësishme, edhe na e dim se komuna qysh më herët e ka pasur një projekt për trajtimin e 50% të ujëve zeze të tërë komunës Prizrenit. Pjesa tjetër është identifikuar si problem, mirë po është një projekt i cili ka vlerë milionësh. Edhe për momentin po shihni se jemi në restriksion të përkrahjes financiare ndërkombëtare për shkaqe të zhvillimit të politikave nacionale, po shpresoj që do të kalohet ajo edhe do të kthehen këtu gjitha agjencionet e jashtme edhe ne në bashkëpunim me ta do të kërkojmë zgjidhje edhe për këtë problem që është shumë e rëndësishme. Drejtoresha e turizmit falenderoi kryetarin Totaj për përkrahjen dhe njëherë tha se ishte kërkesë banorëve të fshatit, po që ka ardhur e artikuluar përmes kuvendarit Shukri Quni. Andaj besojmë se këtu do të bëhet një pikë rëndësishme turistike. Dhe kam u bën një atrakcion shumë i mirë për banorët dhe për vizitorët që kanë dëshirë me kalu një kohë të mirë me familjarët e tyre në një vend në pushimore, ka kam qenë dedikuar edhe për familjarë edhe për fëmijë që kanë mi pas kushtet për një kalim një vikend ose një ditë tjetër të bukur këtu në këtë hapësirë të Nashicit. Kurse falenderimet të veçanta ka bërë kuvendari nga ky fshat dhe njëherit veprimtari hershëm i kësaj ane Shukri Quni, i cili tha se kjo është një nga nevojat e domosdoshme për këtë fshat. Gradualisht, me kërkesët që i kemi bënë i banorët, po edhe përgjigjet që tash po shifet që është ka i banë edhe komuna, besoj që në është 100% jo, po dikun për ofër do t'i vjen ajo pamje që ka pas dikur në Sheci. Sidomos këtu ku jemi duke investu, këtu duhet pa tjetër ka qenë e nevojshme një investim, sepse këtu kanë fillu njerëzit me hudhë dhe mbeturina. E ku ngritë këtë qështja në asamble, në bashkëpunim me hidroregionin jugor, se këtu po e shifni që në çdo cep ka rjedha të burimeve të gurave. Edhe kjo që po e shifni është uji i pijes që del jashtë gypave që shkon në bazinin kryesor. Edhe për ato kam kërkuar një investim që të bëhet, po edhe hidroregioni jugor me përkrah këtë projekt. Pastaj do të hynë i ceko dhe kryetari lumi apo prockat do të hynë në korrit, ku do të veshët me gur, edhe këtu do të jetë një park
i thjesht, jo me ndërtime, si kur që është pjesa nalë. Do të ketë asifuar shtepiza, po këtu do të jetë vetëm park, do më thonë, kanë me shetit qytetarë. Nuk me postu, mu vendus, ose me bon jashtë të ahengjë, ose me rështile, po me skora me pregaditur shqim. Këtu nuk do të ketë. Na Sheci dikur ishte e njohur për shkak të kam shtëpizave për pushime, si dhe për faktin se aty është borimi që është edhe një nga pjesët e besimeve të shumë qytetarve për të shkuar e pushuar aty.